Me zanin e Hoxhës pas zbardhur mire premtja, izraelitët lansuan mbi 20 raketa. Njëra pas tjetrës për 10.000 ulta goditën 4 zona brenda Libanit dhe disa pjesë të Ripit të Gazës. Këto sulme pasuan pasi 10 raketa u hodhën pikërisht nga Libani në territorin Izraelit, për çka ushtria hebreje fajsoi militantët palestinës. Zëdhënësi ndërkombëtar i forcave të mbrojtjes së Izraelit, nën koloneli Richard Hecht, tha se ky kundërsulm në Libanin jugor u përqendrua kryesisht në objektivat palestineze në zonën nga ku ata besojnë se raketat u hodhën drejt Izraelit. Shefi i Hamasit, Ismail Haniyeh, i cili ishte në Liban kur u lansuan raketat, tha se palestinezët nuk do të rinë duar kryq përballë agresionit të Izraelit, derisa mohoi se Hamasi i urdhëroi sulme nga ky shtet. Vetëm pak më vonë mjekët të Izraelit raportuan për një sulman që sipas tyre u kry nga palestinezët në Bregun Perëndimor, të cilët vranë 2 gra dhe plagosën në rënd një tjetër. Izraeli raportoi se shumica 34 raketave u kapën, por 5 shkaktuan dëme në ndërtesa, ndërsa sulmi konsiderohet si më i madhi nga fshini i veriori i Izraelit në 17 vjet. Libani tha se do të paraqesë një ankesë zyrtare në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, duke i quajtur sulmet e Izraelit një shkelje flagrante e sovranitetit të Libanit. Tensionet e larta u rikthyen pasi policia izraelite pastisi Xhamin Al-Aqsa të Jeruzalemit në fillim të kësaj jave,